4 ushqime që nuk duhet t'i blini kurrë në supermarkete. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ushqimi i mirë i freskët nuk duhet të kënaq vetëm shisat e të shijuarit, por njëherësh duhet të jetë garanci për standardet e vlerave ushqimore, ato të ruajtjes së produkteve, mënyrës së shitjes, etj. Fruta të prera, qumësht i papastërizuar, ushqime që serviren në supermarkete pa garancinë e sigurisë ushqimore, mund të jenë burim kontaminimi dhe kërcënim për shëndetin e konsumatorëve, pasi mund të jenë të mbushura me baktere si salmonella apo E. coli. Ekspertët e sigurisë ushqimore flasin për 4 produktet që nuk duhet t'i blini kurrë në supermarkete dhe ja arsyet pse. Qumësht i papastërizuar. I njohur si qumështi i papropunuar, kjo do të thotë që ky produkt nuk ka kaluar në një proces ngrohjeje që vret patogjenet, zgjat jetëgjatësinë dhe e bën pijen më të sigurt për konsum. Si rezultat, qumështi i papropunuar mund të mbushet me mikrobe të dëmshme si salmonella, E. coli apo listeria që janë burim sëmundjeje. Produkte që kanë mbirë. Sipas ekspertëve, nuk duhet të qëndroni larg perimeve, pangjari apo lakra, por ka disa syresh prej tyre që mund të lëshojnë filiza, pra të mbijnë edhe gjatë qëndrimit në supermarket. Ky ushqim mund të jetë burim i baktereve të dëmshme si E. coli dhe salmonella, ndaj është e rëndësishme që t'i lani para se t'i konsumoni. Mundësia që kontaminimi të ndodhë nuk është aq i madh, por është më shumë një rrezik i moderuar, ndaj ekspertët sugjerojnë shmangjen e blerjes së tyre në markete. Ushqime të prera. Nëse do të hani produkte të prera paraprakisht, keni të njëjtin rrezik helmimi si me të gjitha ushqimet e tjera, tha kimisti Dr. Brian Quaklo. Kjo sepse ju nuk e dini se çfarë ka bërë shitësi pas banakut gjatë prerjes së ushqimeve dhe çfarë praktikash zbaton. Ushqimi i paketuar, sipas ligjit, duhet të kalojë nëpër një proces të rrethë, por ushqimi që shitet i hapur dhe i prerë paraprakisht është shumë i rrezikshëm. Ekspertët thonë që gjithçka duhet të lahet përpara konsumit dhe të ruhet në frigorifer për të garantuar standardet e sigurisë. Ushqime të nxehta. Kur bëhet fjalë për vende ku shitet apo shërbehet ushqimi i nxehtë, ekspertët priren të shikojnë kushtet se ku ruhet ushqimi i përgatitur mbi atë që ofrohet në të vërtetë. Rregulli numër 1: i gjithë ushqimi duhet të mbahet në një temperaturë normale për të eliminuar mundësinë e kontaminimit. Një detaj tjetër që duhet konsideruar është edhe vendi, ku ekspertët sigurojnë që xhami ku shërbehet është i pastër dhe shmang kontaktin direkt me blerësit, që mund të kolliten apo të shtin para pjatave.